Ju zë negativit, do jeni në protest ditën e nesërme? Më dëgjoni? Rikthehemi edhe një herë në studio derisa të kemi një lidhje më të mirë me zotin Kadilli. Zoti Sula, tani në vazhdim atë çka tha kolegu. Çfarë dini juve për protest për skenaret e protestës? Nuk di asgjë aty në skenar. Sepse me konstatime sigurisht që i dim, janë thënë, sot jemi në një moment që qytetarët duhet të dinë, a do ketë nesër dhunë në protestë? Të lutem, ne qytetarëve duhet të shpjegojmë që do dalin protestë. Pse do dalin protestë? Dhe kjo është, pastaj se çfarë bëjnë qytetarët, ti nuk e diun. Ata duan një lloj garancie. Nuk e di, nuk ka garanci se nuk dalu për garanci. Unë jam një person, jam edhe Aslan, nuk majmë ne 1.100.000 mbi kurrisë, 10.000 vetër, nuk është kjo logjika. Problemi është tu, të lutem, të dhëna tjera. Në 2024, ose bejo diri për indeksin korupcionin, cili ka filluar të matë nga viti 2019. Qëfar ka dalë? I dim raportet, zoti Sula, po çështja është se çfarë do të ndodhë nesër. Kush është kërcënimi kryesor sot për Shqipëri, për shoqërinë shqiptare? 45% të anketuarve thot korrupsioni. 28.8% thon krimi i organizuar. Bashkoj bashkë 28.8 30 me 45 i bie 75. Korrupsioni. Gati 73%. Që do të thot, problemi aman këtë proteste thret njeriu i cili ju e keni thënë se shikon akuzuar për korrupsion. Dgjoj, të lutem. Jo, unë nuk kam akuzuar në jashtë liberisht për korrupsion dhe nuk kam frikë ta them, edhe e kam mbrojtur me logjikë juridike, jo politike. Sepse e deklaroj publikisht, e kam thënë në televizor, e kam thënë në media. Sali Berisha po të kishte një çështje penale për hetim, të ishte hetim për tendera, për koncesione, për korrupsion, të drejtë për drejtësisht që janë anëtarë të majorancës socialiste, mua nuk po kishte. Ja Departamenti Amerikan i Shtetit ju vetë keni sjell si. Jo, është tjetër gjë drejtësia, tjetër gjë vendimi politik. Ai është vendim politik, tjetër gjë. Mos i gatrojmë gjërat. Hetimi penal, i cili bën organi drejtësisë të një shteti demokratik, të një vendi demokratik ku ne aderojmë që jemi pjesë e kësaj shoqërie, ta këtu fillon. Por çfarë hetohet Sali Berisha? Kam thonë mora një DKM kolegiale. Duhet hetohet edhe Aleksandër Meksi, edhe Ilir Meta, edhe ju mendoni se Spaku po gabon? Padri Majko, të lutem. Unë nuk jam nga ato persona të cilët i kam dalë kundra institucioneve, edhe nuk kam për të dalë institucione çkuptim. Të lutem, më dëgjoj, se kam thonë, jam i qartë qendrimi timon. Unë besoj që në çdo fush, në çdo organizëm ose në çdo sistem ka problematika. Merr politikën, ka politikanë mirë, zonja zotërinë të pakorruptuar, ka politikanë të korruptuar, pa diskutim, që i bëjnë dëm shumë vendit, ka dhe drejtësi prokuror shumë të nderuar, pa diskutim, ka prokuror të cilët i bëjnë dëm sistemi që janë të kapur politikisht dhe të korruptuar madje, gjyqtarë të cilët kanë ndikim të fort politik, por nuk është gjë sistemi, pa diskutim, ka edhe polici burra të mirë, polici të ndeshëm, ka edhe polici të korruptuar, pa diskutim. Pra këtu janë gjë ka siç kam mjeksi kudo. Por ama, kush është problemi? Problemi është që dora e cilë lëviz gjithë mekanizmin që ku duhet të godasi, kam gjiku, Aslani, ka Andrej, apo Gedashi, apo ku do, person që ngrej kry, si që është rasti Ervin Salianit, i cili është më ta më, po të rasti kjo, më tipik. Të kjo dora, zoti Sula, është edhe Spaku që kontrolohet? Po ta them pra, ka segmente, janë po të paktën 3-4 kohrat që kemi një informacion dhe që edhe unë e di, sepse, tani, Andrea, unë nuk jam nga ato njerëz që ka fshoj gjuhën, në çkuptim. Tu jetojmë. Aq pak njerëz jemi. Të lidhur me gjithë fijet në kuptimin krushie, gjëra të tjera dhe dim gjëra të tjera kush është. Okej, zotë Sula, unë e di që nuk e ka fshoj në gjuhën, po aman këto ditë ka patur një lloj çudie kur ju kanë parë tek rruga poshtë balkonit të zotit Berisha. Do ta them. Dhe janë çuditur profesorin tuaj. Jo, do ta them. Unë, për pare se të shkoj atje, që kam vajtë më ramë, kam deklaruar publikisht, pika e ujit që derdi gotën ishte dënimi përfundimtar i Ervin Salianit. Po pse pak halle kam patur qytetarët që ju mund të shkuar edhe në përpara aty? Për halle qytetarëve, unë, kolegu Dogjani dhe shumë kolegë tjerë, kemi reaguar në gjithë format, gjithë mënyrat. Por qa me ndojë unë i pari? Detyra pari një politikanë, të kështë shumë, miko im, më zvjeli. Mos vjedhë qytetarët. Pa mane të mbaj qëndrimet të tjera. Pa diskutim përpara, po filloj nga tu një herë, se ti mund të thuash fjalë bukura në një kohë që i vjes, i zonon, i bën gjithçka qytetarëve. Por unë për vete kam vendosur mos i vjedh qytetarët, si edhe shumë kolegë të mi të tjerë.
kanë në ndryshojmë ne, po ka pokasë njerëz jemi ku do, s'mu të pretendojon. Por ama gjëja të cilët un thash reagova dhe që kam punuar në studion tuaj për herë të parë në studion e A2-shit, kam deklaruar që reflektimi im është i qetë gratë. Pse? Sepse unë shikoj tani ne bëm një po themi një debat demokratik, pra, lutem po për dorë temën luftë brenda për demokracinë e Partisë Demokratike, ne nuk mund të vazhdojmë tani që në shtator, pas 6 muaj, 8 muaj nuk janë zgjedhjet dhe të vazhdojmë të grindim me njëri tjetrin dhe unë kam vendosur që tani unë të ndaloj po themi luftën time politike brenda Partisë Demokratike, brenda opozitës, ato defekte të cilët ka, si është një shprehje e famshme italiane që të mbrenshmet do t'i dim dhe t'i lajmë shpinë tonë, dhe unë tani kam vendosur që të vazhdoj një të rrugë. Dhe po e them, do t'a mbyll gojen totalisht në kuptimin e mirë fjalës deri në zgjedhjen, në kuptimin që ne do të jemi gjithë bashkë, pa diskutim, nga i parë deri në fund se nuk kemi kohë të humbim ba. Kjo është një qëndrimi im. Ju prezenca juaj në rrugën e tash të quajtur rrugicën e shpresës ishte si sensibilizim për çështjen Berisha apo për çështje të tjera? Pra ndani çështjen Berisha nga çështjet e tjera? Dgjoj. Unë nuk i ndaj çështjet, po edhe zotit Berisha, edhe zot, se kam thënë pra un pa shku ke rruga e shpresës fare, edhe para 6 muajsh, edhe para 8 muajsh të që dinë ka pas. Kam dëshuar që të bëj. Të lutem, nuk e shkoj kësaj. Të lutem, po mos e kaloj gjëra aty tash ndërkombëtarat, mos e kaloj ashtu se janë në atë gjëra.